arratisja e saj do bëhet me konsensusin e Edi Ramës, sepse në rast se nuk do arratiset dhe do burgoset, ajo do të tregoj që të gjitha gjërat që ka bërë, i ka bërë me porosin e Ramës. Histori shërbimesh pra. 300 apartamente ka vetëm Belinda Balluku. 2 skafe dhe 1 ndyrësirë dhe mira ndyrësira patronazhista më përmendin mu emra të tjerë, të cilët jetojnë me 7 metra katror. Lobet ndikojnë, okay, dakord. Si mundet një njeri si kjo zonja Balluku të mbri majën e piramidës së shtetit shqiptar nga një njeri që merresh me pastrimin e vilave? Me Shqipërinë, kolonel, çfarë po ndodh? Çfarë niveli mund të flasim më? Bledi Çuçi, Sajmir Tahiri, ministrat brendshëm. Po vazhdojmë kjo që është aktualisht tani. Kumbaro, në të gjithë qeverit, një ignorante. Pikërisht çfarë ndodh me Shqipërinë, kolonel? Vetëm gafa.